Ervin Bushatit. Po shkurtimisht, si ka mundësi përse është Edi Rama? Se tani ky skandali i mega skandali i inxhinatorëve dihet, po zbulojnë faktet e reja, duhet thënë një merit madh këtu ka Monika Kryemaj dhe LSI-a, sepse ato kanë qenë në fakt nga të parë dhe vazhdon të bëjnë denoncime në SPAK etj etj dhe PD-ja po vazhdon Belin Kliçi me etj, por nuk po i fusim. Jo, po njerëz të varfër të shkretë që mbledhin kanaçe, pa më dije ku duhet të lëra ekipin, duke se e pash që kishte dalë një grua atje, një grua e varfër fare dhe edhe thoshte që unë zdia gjithë ambient të kanaçe se ku i mblidhte, ku duhet një histori të mëshme, dhe i fjalë miliona. Kosha plerash për mblidhen kanaçe. Për kosha plerash mblidhen, jo, jo, jo. Nuk ishte ku në ku i thonte ajo. Edhe thoshte që i ka dalë emri dhe asa e kishin futur. Pra këtu, kjo është një super mega afer vjedhje nivele të larta. Me të thënë, s'po i futem i kësaj, sepse lo, është thënë dhe do thuhet. Ore, ky Rama pse hesht si pas të jeti, edhe ti e njef Ramën. Ka dy arsye. Ka bini avë që hesht. Ka dy arsye për mua. Sa më shkurt barë se s'kemi kohë. Shumë shkurt. E para, mendoj që është, ajo, që tash më dihet, kur të arreston policia në Amerika, po kudo të thotë, qëfar mos folë, se shdoj gjë që flet mund të kthehet kundër teje, dhe Rama e di që shdoj gjë që mund të thotë sot, do kthehet kundër ti nesër, dhe heshtja i shpërblen, pra ka kosto e folura, po ti referohem. Sepse nuk di skenari numër 3-4 të opozitës. Nuk di se çfarë do ndodhi dhe nuk di dhe e dyta që është më e vështira, ju përmendët denoncimin e fortë nga LSI e tjera. Gojtë e liga në për Tiranë din se si ka shkuar denoncimi ke LSI-a dhe kush i ka çuar dosjet dhe si ka çuar dosjet. Po çdo më thonë jo, s'din që s'din që Gojtë e liga ministra dhe pjesëtar të majorancës. Ai kanë nxjerr këtë. I kanë nxjerr dhe lufta që po ndodh brenda. Po kush po e sulmon Sadrion Velin? Për shkakun që pritet të jetë kryeminist i arshëm i Shqipërisë. Sekretar bashkisë diskutohet që do jetë ai sepse i ka kap gjithë sistemin, po. Nuk e di se si do t'i shkojë puna Erion Velin. Kush po e sulmon Velin? Brenda po të mendosh se brenda partisë. Kë ka sulmuar Velin dikur që sot është rënda ai tipi që e ka sulmuar, shumë rënd, situatë shumë të keqe. Po themi Arben Ametaj, ca të tjerë i ka sulmuar, kështu që normal brenda palëve të fluksave. Ktu është nga majoranca, këtu nga majoranca gjithë. Jo, Rama hesht e para, sepse çdo gjë që thot do t'i kthehet kundër, po? E dyta sepse lojtarët e tij, djajt që ka rrotull vetes, janë në luftë me njëri tjetrin dhe ai nuk ka çfarë t'i bëj këtyre djajve që kanë mbledhur në shishën e vet dhe nuk i dhe... Po është i shqetësuar sipas teje? Është shumë i shqetësuar. Për mua është shqetësuar ama? Po patjetër. Apo nuk e ruan fare thot as në plas fare këtë vend unitari kronologj kam të gjitha në dorës në bas. Nuk e ka të lehtë sepse ky mega skandal përderisa po përdoret dhe për luftë të brendshme brenda Partisë Socialiste, patjetër që do rrënoj kështjellën e pushtetit të tij.